Unë nuk kundërshtoj të drejtën e spakut për veprime procedurale dhe nuk them që veprimet procedurale janë kundërshtim me ligjin, janë plotësisht në përputhje me ligjin. Unë po them që konteksti në cilin e bën spaku këtë është një kontekst që e cënon dhe e dërmon dhe e shkatron besueshmërinë e spakut, sepse spaku ka një vit e gjysmë që është krijuar edhe hetime. Sa dërmohet, shkatrohet. Ata themun sepse ka krime të përditë rrugës dhe spaku s'ka parasysh. Po rrallën nuk ja përcaktosh ti. Ai rrallën e përcakton ai. Kryetari gjykoi, a fatiu kryetari? Ka, ti nuk e di gjithë ngarkesën e spakut, ti nuk e di shumë mirë se di asumë se di ti. Po mi unë e di se unë di se sa kallëzime ka në spak. Unë ndjek këtë sa kallëzime ka spak. Mira ka, mira. Po mira nuk është se di. Ka një prevalencë, shiko, nëse ka ndodhur një tender i madh te Gunaza, edhe falsifikuar firma është. Po se ke qef ti ose se ke afiliacion caktuar. Unë do thoja që ajo nuk është asgjë para 26 njerëzve të vrarë. Nuk është asgjë. Pra janë vrarë 26 njerëz, kjo është pasojë rënd. Ai reagoi pas zonës Durda, nuk ka qenë në çështjen e rëndit. A ekziston ky fakt? Po ekziston ky fakt. Ky fakt është i rënd, mjaftueshëm që të ketë të jetë në renditjen hierarkike i pari. Se s'ka ndonjë gjë të tillë. Mendoj të gjë që s'ka gjë të tillë Çipri mos e drejtë. Pra, me ta bëj ta bëjmë debat se ta bëjmë të saktësim. Pra, unë mendoj që një prokurori speciale që heton krimin dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë do duhet ta nis selvin e punës vet nga më të fortit. Se çka kuptimi ka po të merret me zotin Ksera siç u mor dikur një prokurori tjetër? Ky është i dobët. Ë? Ky është i dobët. Krahasuar me zotin Rama po. Krahasuar me zotin Ametaj po. Krahasuar me zotin Gjiknuri po. Ora s'ka mos si veprim ai tjetri. Ata këta njerëz po mua janë shumë fort. Ka si kallëzim për atë. Janë shumë fort. Do të filloje se s'bën. Shikoj, pa do të fillojë. Nuk bëhet me ekuilibrin politik që çështë mos zotri. Edhe spaku i ka lënë manash. Ora nuk bëhet me peshore politike. Ti e bën me peshore politike, s'është kjo punë. Ai spaku fillon sipas provave që ka, sipas kallëzimit që ka, indiceve që ka. Unë doja që të mos e bënim duke ndryrë tek njëri tjetri, po e bëjmë ashtu. Unë po them këtë gjë që për mua janë disa çështje të korrupsionit të lartë politik. Është i qartë rrugën që spaku nuk e jeton. Ato mund mos ketë, aty mund mos ketë korrupsion. Po spaku do duhet të nseroj. Pra spaku nuk jeton asgjë këtë. Por s'ka hetuar gjë spaku. Spaku ka hetuar çmonin. Spaku s'ka filluar hetimet fare. Ka bërë një kërkesë gjykat të lartë. Spaku ka bërë spektakël. Por filluar hetimet. E ka marrë çështën e përgjimit të votave të vjedhura në Dibër dhe në Durrës dhe e ka çuar në prokurinë të kohës parë. Shiku shkonore po flasim për këtë më vonë. Po, sepse kjo është çështja. Sot s'ka filluar hetimet. Sepse ju thatë që ne duhet të japim besim spakut. Po, jepja pra. Në fakt nuk është kështu. Po si? Nuk japim besimin qyetarit spakut. Spaku e fiton besimin e punës. Se sa ka filluar punën zotëri, ti dërmon pa filluar. Ka një vit e gjys, një vit e gjys. Po jo mos ai ska akoma oficer policisë gjyqësore. Ai s'është kompletuar me staf. Duket dielli që në mëngjes. Ah, po patjetër. Atëherë, vazhdim debatin edhe me panelistët. Unë doja shumë ta bëj, unë doja shumë që spaku bënte spektaklin sipër kamerat. Pra, pra, është tek shipër. Është një ide tonë. Nuk e bën dot. Një minutë, dhe pastaj të fillonin të bëjnë. Nuk e bën dot. Faleminderit që unë do të ta bëj. Lutem, mos mërzisni. Ne lëreni të mbarojë replikën. Nga 44 deri sot. Që nga koqë i zotit i merë në eshtë. Ne kemi arë të bërë debat për historinë, ne kemi arë të bëjt debat për një qështje konkrete, si një subjekt konkrete. Tani, aje që përkoja si kolegi ishte, ti parashtronim gjithi det me rrath, dhe pasaj bënim debat me bide. Kjo është kërkesa jo të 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 marim parashtrysh dhe vazhdo debat. Kjo është kërkesa të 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 gjysë. Nuk shko, futin burë komisionerit që murin votat dhe jo ata që ishin trojezën e manipulimit. Zekri, me tonë që marojnë dikur ato 10 sekundat? Marojnë dikur, apo ja?